i këtij emisioni dhe duke i pagashon si një lloj emisioni aksion me qenë se paraqiti puna policisë. Po kjo ka qenë donacion i anglezëve. Dhe ata domethënë recenzenti ka qenë anglez. Dhe unë ku mu theq atë emision, zbashku me Violeta Elezajn, Lulete Mehmetajn, kemi u theq këtë emision. Këtë emision e kanë anglezët, amerikanët, gjermanët e kanë XY këtë emision, që është shumë i rëndësishëm. Edhe po e shohim në... Edhe është i drejt për drejt, dhe më thonë, në studio, për rastet që paraqiten në emision... Unë këto parë e prapë i komentoj, se duke në krejt aksion në atë... Po, edhe aksion... E se s'ka bëj ishte i pari emision i pasuftës me një loj karakteri t'il, pra të sigurisë, të punës policisë... Në paraqit rastet e vrasjeve, të kërkimeve nga prokurorët, këta i në kërku për shambull për aspektin dhunës familje, kanë ikë, i në kërku... A me ndoni, Zoj Mërinja, që duhet të ketë sot policia e Kosovës një format? Por gjermant, anglesë dhe amerikante kanë. Edhe përse nuk e kemi, edhe më tutje kërë? Shumë i sukseshëm është. Edhe ka qenë shumë i sukseshëm. Edhe kretë thirjet kanë qenë pisjashtëmi, interesant. Në vishën për Gjermonie, France, Anglije, për mërëna pak e më postiri, drejt për drejt studio. Edhe shka ka fulaj nga Gjermonia, kjo i ka shenu, për rastin që e kemi paraqit studio. Pra, këtu ka qenë që dhe me dhe të mirët informacion drejt për drejt. Drejt për drejt informacion, dhe ato informacione i kemi ndo në departamentin e krimeve trona, nëse është vrasjet, të vrasjet, nëse pleskitit, pleskitit, të tjera. Emision, unë nuk e divish, më thomë, duhet dërprejet. Edhe pse ka qenë shumë i sukseshëm, kemi posh mjafti informacione, që kanë qenë shumë të mira, edhe për gjithësin, edhe për prokurin, edhe për policin, po pse është ndërprej, unë nuk di. Dhe, po du me pyet, Zoj Mërinja, edhe pak me qenë se jemi minutat fundit, që e keni parë në fakt krejt rrugëtimin e policisë Kosovës, pra, a parashikoni që në vitin 2000 se kjo polici do të merte kapacitetet e kësaj policie që është aktualisht, dhe në vlerësimin tuaj, a është një arritje e bolshme e policisë? Bon, krasim ku kemi qenë, krasim ku kemi qenë me njerë mas luftë, gjeneratë a parë që ju të reguva,